Pra, zoti Rama, o e çon për presidente e Republike, o në maksimum e çon për kandidate për kryetare Të partisë. Bashkisë së Tiranës Atë bashkisë, okay. e 2027-ës. Okay. Por në të dyja rastet, zonja Spiropali nuk do ketë mundësinë të mundi zotin Rama, sepse duke qenë presidente, do ulet sigurisht që president nuk ka një rol aktiv partjak, por duke qenë kandidate për kryetare bashkisë dhe në rast se fiton Bashkinë e Tiranës, do i duhet 4 vitet derisa të kuptojë mënyrën e punës në bashki dhe derisa të marrë influencën e dur në bashki, që ajo nesër të ripërsërisë historikun e zotit Rama që të shkojë të marrë Partinë Socialiste dhe të godasi si zoti Rama fatos nanën, Elisa Spiropali Edi Ramën pas shumë vitesh që historia përsëritet, por me pozitat. Ky skenari tjetër. Por do ishte shumë e bukur sepse ajo shkon kryetare Bashkia e Tiranës, pra në rast se zgjidhet, dhe në çdo moment, po për shkak të situatës që derisa të shkojnë në zgjedhjet e 2027-ës, do shkojmë në zgjedhjet e 2027-ës, në rast se nuk shkojmë në zgjedhjet parakohshme që të përgjithshme në 2029-ën, a kupton? Okay. I bën që ajo po u zgjoll në 2027 deri 2029-ës 2 vite në bashki, akoma nuk janë pjekur kushtet, dhe pas 2029-ës është goditje ndaj zotit Rama, sepse pikërisht zoti Rama nuk mund të qëndrojë më kryetar Partisë Socialiste. Dhe ajo ja merr stafetën. Dhe zoti Rama tani duhet përdorë mekanizmin o pranon paktin që zoni Spiropali ta kandidojë për Tiranën, edhe të pranoj që kjo do të jetë ajo që do ta zëvendësoj, o e çon si presidente që të ketë përfundim politik të saj dhe ta lejë karrierën e politikës si presidente. Këto janë 2 rrugët që zoti Rama do t'i japi zonjës Spiropali. E qartë. Po për zhurmën e madhe që u bë dje në lidhje me Toland Badon, Albano Vokshin, ti i thoshte të kam numër 0900-ën, shpërtheu opozita aty, filloi Bardhi me të çara, ti i ndyrë, ti i flisir, ti ashtu, ti e kështu. Qa nuk kuptote Balla me atë gjën? Se më vonë si ajoj, po mos kishte ndonjë kuptim tjetër. Shiko, te ky konflikt unë kuptoj është ai konflikti i momentit që fillon ajo sedra e madhe, ajo përballja e moralit. Shikojmë një parti socialiste që kur opozitarët ngrejnë gishtin, fillojnë edhe aktivizojnë të gjitha të shoqatat me të drejta pa të drejta, djathtas majtas, shoqatat që janë. Dhe sigurisht aty duhet keni parasysh ju që zoti Balla keq përdori një gjuhë, pra keq përdori një zonjë me ato fjalit që ai gjithmonë i thot, por ju nuk pat që shoqatat të ndërhynin dhe të kërkonin masa kundër zotit Balla. Edhe kuptoni sot ju se si një ambasador i Bashkimit Evropian, që është për të drejta, nuk ka dalë të paktën të bëjë një deklarim të tillë, edhe të thotë që dënojmë dhunën e ushtruar dhe dhuna seksuale ndaj një deputeti të Parlamentit shqiptar. Pra ajo 0900 mund të ketë pas konotacion dhunë seksuale. Po normale, sepse në rast se ju e dini shumë mirë, ajo i numër dhe ato numra kuptojnë për çfarë bën, çfarë janë. Jo, me thon drejtën tani pa marrë vesh. Po edhe unë tani e mora vesh edhe nga usë dia. Asun. Jena kalu në moshën rinore, thjesht të gjithë kemi qenë shenjtor. Kemi qenë dhe jetojmë nëpër manastire, kupton, edhe atje kemi qenë murgjër. Tani, dëgjoj tani. E vërtetë është që këtu kemi një goditje të madhe. Goditja është morale. Partia Socialiste ka humbur destinacion nga morali, pra nuk ka lidhje fare. As skuqen, as përcollohen, duke vjedhur nga mjes deri në darkë, as kanë dinjitet që të paktën ta shkarkojnë dhe ta çojnë atë në rrugën e dur, në destinacionin e dur.
E vërteta është që mungesa e shoqatave dhe të ambasadorit të Bashkimit Evropian për një reagim kundër kësaj dhune është treguesi i qartë që kjo parti, kjo qeveri ka kapur çdo organizatë, çdo shoqatë. Prandaj jam i bindur që çdo gjë mund ta bëjmë ne kundër këtyre pa u marrë me ata të shit bleur, të cilët vazhdimisht shikojnë që dhunën e ka vetëm opozita, ndërkohë që dhuna buron nga qeveria. E kuptoj. Dhe për pyetjen e fundit për ta përmbyllur, do shkojmë pak në Kosovë. Shpërndahet kuventi atje pasi nuk u arrit dot që të vendosej për presidentin të Kosovës, dhe presidenti aktuale Vjosa Osmani normalisht shpërndau kuventin. Rrjedhimisht Kosova shkon zgjedhjet parakohshme. Tani u pa sikur u vendos një stabilitet atje politik, po në fakt nuk ishte ashtu siç dukej. Si ma komentoni, çfarë opinioni keni, si e shikoni? Shumë shkurt. Po, duhet keni parasysh diçka. Kur un kam komentuar zgjedhjet e para që ndodhen në Kosovë dhe deklaratën e zotit Grenell, shumë gazetarë që kam komunikuar në Kosovë më kanë thënë mos ki fare asnjë shqetësim, sepse ne qeverinë e kemi marrë, do formohet qeveria dhe kam gati 1 vit me radhë, po pres të formohet qeveria dhe në fund fare dhe sot akoma nuk kemi një qeveri e cila të jetë e formuar dhe në vazhdimsinë e punës së saj. Pra të ketë një mandat të qartë dhe të vazhdojë dhe mos kemi ndërprerje. Kjo gjë u vërtetua që po kisha të drejtë dhe sot them të vërtetën, sapo mora lajmin, komunikova po me të njëjtët gazetarë, më thanë do flasim në darkë sepse jemi të angazhuar me punë të tjera. E mirë kuptova. Dhe dua t'ju them që Republika e Kosovës ka diçka ndryshe nga Republika e Shqipërisë. Atje institucionet respektohen, ndërsa këtu tek ne institucionet gjithmonë janë në varësi të një grupi të caktuar. Ju do të shikoni që ndryshimet kushtetuese të 2008-s bërën sot që zoti Rama mos të pyes për president dhe ta përdori presidentin si ato qese një përdorimshme që në kuptojnë që të përdoret të flak në çdo moment. Prandaj, ajo që unë them për rastin e Kosovës është kjo. I lumt zonjës Osmani që bërë një goditje kundër një individit që vjen edhe bën pjesë e Sorosit, një individit i cilit nuk ka folur për gjykatën speciale, një individit që nuk doli me fuqinë dhe me forcë më të madhe të thotë e që fuqizojmë me një ligj dhe me një nen atë gjykatë e cila nuk i shërben sovranitet të Kosovës dhe nuk lind asnjë dyshim mbi veprimtarinë e UÇK-s, dhe në të njëjtën kohë shkoj në zgjedhjet e parakohshme sepse unë dua të mbroj interesin e Kosovës, por edhe interesin kombëtar shqiptar, sepse Kosova dhe Shqipëria janë një në aspektin kombëtar. Okay. Pra, këtë gjë duhet ta kishte thonë zoti Kurti kur e dinte që do të vinte situata e konfliktin me zonjën Osman. Duke pritur dhe duke ditur zoti Kurti që kjo situatë do të ndodhë, sa e dinte ai, se besoj se s'e dinte, se i ka studiuar të gjitha ato skenare, unë kuptoj që zoti Kurti e ka si plan të azjesoj politikisht zonjën Osmani dhe përveç kësaj të godasi zotin Trump për shkak se të dy bordet zonja Osmani ka qenë në vëmendje absolute të presidentit zotit Trump. Edhe duhet t'i tregoj qytetarët Kosovës që shikoni, unë jam këtu. E desh Trumpi po i njëroj Kosova. Pra, për tregu dhe veten që unë jam këtu, domethënë, mos më injoroni. Mos keni çfarë më bëni. Unë jam Rama 2 i Ballkanit. Se 3 është Vučići. Dhe pastaj shajmë ne Vučićin dhe na del më keq Kurti si Vučići. E kuptoj. E kupton tani se si është e gjithë kjo. Mirë që Rama nuk e shajmë në aspektin të interesit kombëtar, që mos cenohet Kosova. Por ke Vučićin atje, ke Kurtin atje, ke dhe Ramën këtu. Rama 1,
Kurti 2 dhe Vučići 3. Kur të tjerët janë sot te UÇK-ja dhe po bëjnë atje gjyqin të padrejtë dhe thonë jo do shi dhe do bli dhe këto, ndërsa Kurti do të jetë personi i cili do të dëmtojë interesat e Kosovës. E kuptoj. Se do të detyrohet. Pra, o Osmani presidente, o ti do vish në shtëpinë e bardhë dhe do rikujtoj marrëveshjen e coptimeve të asaj kohe Vučići edhe ai ish kryeministri fantazm që ishte ai i Kosovës, më se asmus po vjen për momentin. Se kanë kaluar, imagjino Kosova sa vite shtet kanë kaluar 100 kryeministra. Shqipëria kaq vite shtet, këtu kemi kryeministrat akoma po i mbajmë derisa të çojmë në pension. Prandaj them e gjithë kjo situatë që ndodh me Kosovën është shqetësuese dhe kërkon patjetër stabilitet të brendshëm politik në Kosovë dhe patjetër në Shqipëri stabilitet për shkak të një rreziku të mundshëm nga Serbia. Unë mendoj se zonja Osmani bëri mirë, po nuk e di për arsye se është politike e brendshme dhe unë të them vërtetën nuk jam marrë shumë me politikën e brendshme të Kosovës, po duke parë nga jashtë dhe duke marrë informacione të disa gazetarëve dhe disa personave që flasin atje, mendoj që në rast se zonja Osmani dështon për të u bërë presidente, mendoj, them vërtetën, që ajo ka bërë një pakt me LDK, që në rast se shkojnë në zgjedhjet dhe LDK-ja merr dhe fiton përsëri, pra merr më shumë deputetë se sa morën në zgjedhjet e fundit, ajo mund të përgatisë që ajo të marrë drejtimin e LDK-s si një nga rastet më ekstreme, në rast se shpallja e zgjedhjeve të parakohshme i jep favor tek LDK-ja dhe ringrihet përsëri dhe shkon më lart në zgjedhjet e ardhshme. Ju kuptoj, zoti Gylçen, ju falenderoj shumë për intervistën, për kohën. Edhe unë ju falenderoj për ftesën. Shpresoj të kemi një intervistë të tjera. Mirupafshim. Mirupafshim. Ishim në intervistë me zotin Gylçen Shlima për të folur për debatet të cilët ndodhen ditën e djeshme në Kuvend dhe jo vetëm. Për më tepër kontent, për mbajtje dhe video, bëni subscribe në kanalin e YouTube të Agora News dhe bashkë me mua mirupafshim.